Kjo përplasje e tensionuar mes Rozës dhe Julit ka shkaktuar një ndryshim dramatik në atmosferën e shtëpisë së Big Brother VIP Albania, duke sjellë emocione të forta dhe ndryshime në marrëdhëniet e personazheve. Tensioni i përgjithshëm rritet si shikuesit presin me padurim për të parë se si do evoluojë kjo çështje dhe se çfarë pasojash do të ketë në dinamikën e lojës. Juli, duke u përballur me akuzat dhe fjalët e rënda të Rozës, ka nisur një përpjekje të sinqert për të shpjeguar se ai kishte përdorur një shak dhe nuk kishte pasur qëllim të ofendonte. Megjithatë, Roza vazhdon të mbetet e pakënaqur dhe e tronditur nga kjo situatë, duke shfaqur një qëndrim sfidues ndaj tij. Shikuesit presin me interes të madh për të parë se si do të përfundojë ky episod dhe se si do të ndikojë në dinamikën e marrëdhënieve mes personazheve. Ky moment i ndërlikuar po shkakton padurim dhe kuriozitet të shikuesit, duke i lënë ata të mbledhin mendime dhe parashikime për zhvillimet e ardhshme në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Çfarë do të sjellë kjo përplasje në rrugën e ngjarjeve dhe si do ndikojë në fatet e personazheve, janë pyetjet që po mbeten pa përgjigje deri në zhvillimet e ardhshme të kësaj ngjarjeje të tensionuar.